Vetëm pak ditë para një vjetori të privatizimit, Banka Komtare Trektare hap filialin e saj Dega Tirana 2. Në një ceremonit të thjesht, drejtuësit e kësaj banki kanë inauguruar Dega e re, jo vetëm përsa e përket vendodhes, por dhe konceptimit të punës, ku nuk mungon dhe lidhja online me drejtorin e përgjithshme. Drejtuësit e Bankës Komtare Trektare shprejnë se investimet serioze dhe për susmëria e shërbimit kanë vetëm një sunim që njën përkra bankave të tjera më të mirë të rajonit. Edhe pse kjo është një vit shumë i vështirë për bankën trektare komtare në ringritin e saj, drejtuasit e saj të regohë në optimis për të ardhme në prezentim në produkteve të reja dhe në rritin e pjesës të tregut. Po sot në Elbasan, Instituti Sigurimeve Insig ka e naguruar një godin të rejtë të saj duke rritur një kosisht cilsi në shërbimeve. Në një ceremoni ku përveç drejtuasve të Insig, u t'i prani shomishe dhe zëndës kërëj ministrë u theksua se qëllimi këti investimit të rinë në Elbasan ës Në Elbasan, Insik numëron rreth 83.000 klient dhe bashkëpunon me 6.000 subjekte.